Luizi ditën e sotme i është kthyer Olta Gixharit duke i thënë: "Të lutem, mundohu të mos ndryshosh më për sa i përket marrëdhënies time me Kjaratitun. Nëse ke diçka për të më sulmuar mua si banor të shtëpisë së Big Brother Luizi, mund ta bësh me mua. Ose nëse ke diçka me Kjarën, pa diskutim që mund ta thuash asaj. Por jo, të lutem do të lutesha si Olt që ti je." Të mos ndërhysh në marrëdhënien time me Kjaratitun. Kjo është diçka që na përket vetëm ne të dyve dhe unë do të respektoj Kjarën për faktin se ajo më ka thënë që do të më presë dhe do të bisedojmë jashtë për gjëra të cilat mbase këtu nuk do të ishin shumë të hijshme për të bërë, por të lutem dhe një herë tjetër do doja që ti të mos ndërhyje më dhe të respektoje privatësinë dhe kufin që ne kemi vendosur.